Jo vetëm në Puk, por dhe në Milot, zjarri është përhapur me shpejtësi duke kërcënuar dhe banesat për një moment, por që pas ndërhyrjes nga autoritetet rreziku është eliminuar. Aktualisht, sipas shtabit të emergjencave në këtë zonë, po vijon ndërhyrja me 3 automjete zjarfikse, një autobot, 20 efektiv të forcave të armatosur dhe 2 helikopter. Operacioni po vijon dhe në malin e Dajtit ku vatra është riaktivizuar, por kjo nuk paraqet rrezik për zonat e banuara. Aksioni për shuarjen e flakëve po zhvillohet nga ajri me një helikopter të forcave të armatosura dhe me forca të shumta toksore. Ndërkohë në gjonë në Bulqiz, vatra mbetet aktive dhe sipas Ministrisë së Mbrojtjes po ndiqet nga 5 zjarfikës, 22 vullnetar dhe 4 forca bashkiake me fokus mbrojtjen e banesave pranë zonës së zjarrit, kurse në Memaliaj flakët janë vendosur nën kontroll. Në total në vend janë regjistruar 18 vatra zjarri, nga të cilat 9 mbeten aktive dhe 3 janë në monitorim. Në operacionet në teren, që po zhvillohen në shumë zona të vendit, janë angazhuar në total 383 forca operacionale dhe 24 automjete zjarfikse, të mbështetura nga 90 efektiv të forcave të armatosura, një automjet zjarfikës dhe 4 helikopter të forcës ajrore.